Agjencioni më i madh shqiptar i modës, Gecian Fashion Group dhe media numër 1 në vend, Radio Televizioni 21, me mbështetjen e qendrës së modës Diva në Gjakovë, sjellin ngjarjen më të madhe të modës në rajon, Kosova International Fashion Week 2015. Në edicionin e 7 të këtij spektakli të modës, prezantohen dizajnerët më të mirë shqiptarë, por edhe disa kreatorë botërorë duke sjellë veshjet e tyre në ngjarjen madhështore të modës. Të gjitha kreacionet që prezantohen në javën ndërkombëtare të modës në Kosovë janë në shitje edhe për teleshikuesit që mund të kontaktojnë në numrat e telefonit të shfaqur në ekran. Përzgjidhni veshjet që ju pëlqejnë e të cilat mbajnë vulën e gjigantëve të modës shqiptarë dhe botërorë. Producent i Kosova International Fashion Week 2015, Ilir Geci. Gecian Fashion Group dhe Radio Televizioni 21, gjithmonë në shërbim të së bukurës. Na ndiqni të shtunën nga ora 20, vetëm në Televizionin 21.